ta thash gjithë bashkë, po të buon nuk ka shanse se ka me kontrol kontrollon lista. Nuk edhe sikur të fillojnë sot fushatën ato, le që duhet shpallën emrat, a nuk e kapin dot, nuk kanë kohë të mjaftueshme, se data është 1, datën 21 sa duhet bëhen zgjedhjet, 20 ditë. Unë kam pas 10, këto kanë ja 2 fishin 20 ditë. Po 20 ditë këto nuk arrin dot të shkojnë të kontaktojnë gjithë antarësinë e Partisë Demokratike. Sepse do të bëhet pengesë detyrën që ka 10 strukturat që kanë strukturat e Partisë Demokratike për t'u kriju mundësinë që të bëjnë takim kanë për t'i bojkotuar. Pra kjo nuk është garë në kuptimin me parametrat minimal demokratik, që ja dhesh emrin është një garë, hajde e pranuar. Është garë fare. Në rastin e zonjës në fjalë mjek nuk e njoha dje, ajo është totalisht e paformuar në kuptim, nuk jetë mjek e shumë e zonja, mund të jetë shumë informuar për sa i përket çështjeve të shëndetësisë. Po ishte e paditur në çështjet organizative. Kjo parti po vuan për mungesën e demokratisë, për organizimin, si gjendet çelësi, i cili është manuali për ta riorganizuar dhe për të dhënë besim. Ajo thotë në çfarë se më votoni mua, unë do të vi problemet e shëndetësisë, do të vi problemet e arsimit, domethënë jashtë fazës dhe jashtë kenë fare në ditën e. Mund vjen keq. Ai mund të thonë zonë shumë respektuar. Nuk është për këtë gjë, nuk e njeh këtë fare. A di si është kjo punë vit futet ajo të merret me garë politikë, si të shkoj unë i zë vendin e punës atë futëm garë me atë për një. Kaq e madhe. Më sa njova dje, njova më vëmendje të shoh se cili është formimi i saj politike, formimi profesional.